6 shtëpin, mbi 200 metra katror, e pajisur me kanalizime të gjitha që ka duhet, bunari 20 metra, garajën e ka aty 40 diçka metra katror, çmimi 115.000 euro, e përfunduar me ndërtimet vrashta, ta sheshojmë edhe mranda si është. Jemi në katin e 2 të shtëpis, i ka 4 dhoma, pra 3 dhoma gjumi, një shpajs, banjo, përfunduar ta sheshojmë edhe mranda me video. I ka 6 ari tok, shpia. Kush dën me 6 ari o 115.000 euro, kush dën edhe plus 6 ari tjera me gjithë shpi, 12 ari me shpi, është 145.000 euro, komplet. Pra duhet me shtu edhe 30.000 për tok. Këtu jemi tash në salon, më staroj me cek që shpia është nga jashtë me termoizolume me stiropor, tu është pjesa për kuzhinën, nxemja qëndrore është nër tok, me gypat nër tok që do më thonë 30% është më lirë, është një dhomë e gjumit këtu, mra pa, ka pak obor, këtu është banjo, pra ta shemi mrena në katin e parë, ka një, 2, 3 dhoma gjumi plus një shpajs. Që këtu është një shpajs, ka pak jo për me kalu në tavan, edhe një banjo mjaftë e bukur e madhe. Që që të dalim në balkon, ku e ka pamjen fantastike, pra qëmimi 115.000, 044-20-0413. Ju presim thirni. Fund garajës është WC-a edhe një vend ku milon gumat. Shtu mundeni dy vetura milon, dera është me elektronik mbyllet, thirni 044-20-0413.